Pjesa e dytë, dashur miq, në proces. Kthehemi këtu para zgjithash. 300.000 njerëz të sportit e kanë zgjedhur dhe është zgjedhja jete Atlantik. Fuqia juaj e sigurisht. Ja, sa qeve kam kurdo dhe bashpunon. Mos se diskutoni, aty keni sigurimin që nga shtëpia, sigurimin e makinës dhe çdo lloj siguracioni tjetër e keni me efikasitet maksimal, me çmime të ulët dhe me shërbime maksimale ndaj jush. Kështu që mos ju ndani, Atlantik, fuqia juaj e sigurimeve, ti Beni e ke bërë tashmë. Absolutisht po. Në ne posë fare meno. Edhe sa i shkon Atlantik. Grua dhe shosën ke Atlantik. Që ti marë dhe gjitha të ti gjitha. Ta trafik aty ta. Atere, që në pamë kukës. Qa do të ti për kukësin? Në fakt, Manush, unë isha prezent edhe u surprizova nga... Duket si era Albania, po në miniatur, dhe më të në. Do dhe parametr, cilësi... Sigurisht që stadiumet të tjela, po të shikosh është original si era Albania. Ka një problem që mendoj që duhet të zgjidhin drejtuesit, sepse ajo që ndodhi në fund të takimit, ajo është e pa tolerueshme në ndeshje futbolli që... Një rasti që kërë në gzimi stadiumit. Shiko, ka një problem sepse shkallët, duke qenë që janë nga branda, shkallët i kanë berë, po të shikosh, e shumë e kollajt dhe tifozët, ja, shiko se janë shkallët, duhet të kenë shumë kujdes security, sepse mundë. Kurse ajo që duhet tani, sepse po thuaj se të gjitha ekipet e superiores janë me stadiume. Qa duhet tani? Ajo që duhet tani... Ta mbash? Jo ta mbash. Tani të bëjnë ca fusha. Tani të investojt... A fusha stërvitore? Investojt e bari tani. Të betoni bolu investua, mi aftushëm, super stadiume janë berë, por duhet të investojt e bari, sepse në basa viteve, zdo ketë fëmijë për të luajtë këtu të këto stadiumet e bugre. Që një një sugjerim për presidentet? Të gjithë more, se si ben presidentet, i ben bashkia, nuk i ben presidentet, i ben shtetit. Fushat, pse presidentet i ben, i federatës? Po mime nuk e ditë të një. Nuk e shtetit i ben, bashkia. Bashkia për qytetit. Bashkia në bashkunim. Bashkia ofron pa tjetër, bashkunim ure. Po të ben fusha barë. Shkojmë drejt fusha me barë. Aga. Ska fusha, se ska... Dhe doja realisht të komplimentoja presidentin e Kuksit, sepse ka qenë iniciatori një vepër shumë madhe për një qytet vogël, si që është e Kuksit, një vepër e jashtëzakonshme për atë qytet, me impact goxhatë rëndësishëm. Kisha shumë dyshime, ku isha 3 ditë për parë se të luaj ndeshja, për atmosferën që do të më kryoj, sepse Kuksit tani më ka pësuar një përqindet madhe emigracioni njerëzish, por kam betur i befasuar edhe duke ndikur nga ekrani, atë atmosferë të shkëllqyër të kryuar, që në raport edhe me transmitime live që kishim në atë moment, më njënë të kretësisht e barabarë. Besoj që të jetë një bonus shumë rëndësishëm për Kuksin, për objektivat sportiv që ka, dhe për konkurimin në kampionat dhe me shumë mundësi në Kupat e Europës, por në të njëtën kohë duke marë në konsiderat edhe këtë vepër të ndërtuar, dhe doja të përcillja një mesazh, duke qenë se gjatë kësaj periudhe janë ndërtuar me këtë mënyrë financimi 3 stadiume të reja, bashkëpunimi federatës dhe i qeverisë. Kush është i pesi? Jo, 3 stadiume që janë bërë me bashkëfinancim. Elbasani, Shkodra dhe Kuksi, sepse Erol Beni është një histori tjetër me financim partneritet publik-privat. Prap qeveria është mes. Qeveria është me 0 lek. Jo, nuk është me 0 lek. Se po mos ishte qeveria, a jalë pëstari nuk hynë të aty për 1.000 vjetë. Dhe po të shokë, japë 70% të parave që ka investora aty, a je shetë me je. O taka, në klutën, kam mundësi. A manë është përsa dhjumë të rrasë. Vëtëm një sekundë. Po në gjepa shtetin, more. Vëtëm një sekundë. Qeveria ishte stadium dhe leje për të bërë stadium o tanë. Nuk jam parimisht dhe akord. E para, që problemi ka nëse terenë sportivi i zhvillon edhe me parking poshtë, si që është federal. Edhe kusë Kemi luetur në Holland. Nuk e dini për shkëmë stadiuma, për shkëmë qendrë trektare. Se mos t'i zhvillim? T'i zhvillim, pa tjera. Po qendrë trektare, po nuk shqip presidenti federatës duham dhe produktet e veta tek stadium i Amsterdamit. O tani, se mbajte... Në anë që trurin tani. E shvendi aty që mbajte topi... Po nuk ndodh kjo, mo, nuk ndodh kjo. Po ne nga që kemi quar... O Manush, atë mbaroj Manush. Se kemi ta njërës. Pyte nga Facebooku, pyte nga Facebooku. Ua, serioze. Pyte nga Facebooku. He, sa pyte e rdi? E di qa? Leta bëj me spec. Jo! Pas spec, qa muzika kanë gjithë të dajë? Pyte pas spec! Pyesi nga Facebooku, pëse Andi Lila është bërë me qeverin? Me?
Qeverin. Se po lavdro fusha gjon këto histori të këtu. Jo, po lavdro as fusha kompleks. Po them atë të bëni ndërhyrje un. Do thuish për diçka që është e mirë, nuk do të thotë që jemi Qeverin më vlla. O ka opozitor. Shumë bravo Kosta, bravo Kosta. Stadiumi është i bukur, po 50 metra më për te rrugë janë. Jozef, këtë kemi gaz bardhin. Jo me qeverin politike. Jo, jo, po jo më unë gëzër respekt për andin, pra ne se lash me... O, zotrish me gaz bardhin, e bore vesh me gëshë, apo jo? Së është me folklore. Po një familje e këta. A hecëm 8 vjetë për tene, edhe për bërë. A këtë e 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 këtë Përpara të gjithëve, unë jam një çun nga Shqipëria, unë jam një çun patriot. Gjonat e mira patjetër do të thënë. Kemi shumë pak gjona të mira në këtë vend. Tani për shembull që unë sot koçidova për herë dytë me një emision, tani zakonisht vjen flet edhe për futbollin, po flet edhe negativisht disa raste. Ja, them drejtën, kritikon. Them drejtën në Shqipëri futbolli, në Shqipëri futbolli është gjëja më e mirë. Unë kam qenë gazetar sporti kur ti ishe akoma duke u marrë. Tani je gazetar në sport. Unë nuk e di futbolli është një rrugë me Kalashnikov. Unë nuk e di se çka ke qenë, po ti merresh me gjitha e di. Duket se vi nga rruga sot. Ama se jemi në top channel. Unë kam nisë nga rruga. Ti merresh me gjitha, merresh me sport. Jo, unë merr vetëm me sport. Ti do të kem një stadium i kuqë, do të stadium i keq. Është stadium i mirë pra. Unë kam një stadium i keq, stadium i mirë. Unë se kam thënë herë tjetër. Unë kam nisi gazetar sporti, por me qënëse në tribunën VIP, kur mesha me sporti vini këta të fortët, në jena për nga kralë tjetër. A së në forti, kësë këtë? Këta që vjetë një legët juve dhe trokojnë ndjesë. Jo juve, mu s'ka doni legë, unë janë dërpreva yullit, shiko, unë janë dërpreva yullit fjallë, në kërkojnë ndjesë yullit në breva fjallë, por koncepti që kemi ne për të thënë që këtë gjë e bën vetëm ky që ka 6 mandate, është gabim. Dhe ne prandaj jemi këtu. Kush e ngjon? Ku dëgjon këtë gjë? Është gabim. Sigurisht që është merit dhe unë e nisa po më dëgjove që thash jo stadiume, por çdo fushë që bëhet, thash, është një gjë shumë e madhe, çdo fushë. Se ne sot ato po vojmë. Por je sot në vitin 2022, një kryeqytet europian që nuk ke stadium, një ta kanë bllokuar për finalen, një tjetër nuk plotëson standardet. A kupton ku jemi ne? Nuk po them për kavajin tënd që kavaja lum me Porto Hungarese sot. Duke marrë shkas nga implanti i kuksit dhe realiteti i ri krijuar. Po tani gazetarin ti gjithë lojë. Po një Mano burr tani fusha ne. Po dëgjove lojë më. Po ti fillove fusha këtu, përgëzojmë këtë president. E di si ke fol? Mu duke siguri e këshu politikan, për zotë. Jo, nuk kam asë janë bizirë politikan. Po them, në 9 vite që verisje, janë ndërtuar 3 stadiume të reja. Në qofë se do të vazhdojt me këtë loj e curie, me këtë loj bilanë. I bje që 58 që verisje bashkit e mbetura. Po për zotin e rëmë, ore shqip, zonë europiane, ku shqipë, ti për këto mbajsh të. E di, si kishtë e dalë emri për presidenta. Ata një radhës, ku shështë? Në qofë se vazhdojt me këtë ritëm, do të plotësohet pas 174 vitesh, gjitha bashkitë e Shqipërisë me nga i stadium. Po ne kemi njerëz aty. Janë ky model, bashkë financimi. Po bëjmë stadium me kemi njerëz. Po bëjmë stadium në Kukës, ne kemi Kukës. Tano me gjë me gjë kërkove. Në Angli gjithë. Minuta politike u jap. Tregoj aty. Janë kanë ardhur nga Londra. Manush për të ndjek ndeshjen ke dhe jemi në Londra. Manush prezant. Tifozët Kukës janë në Londra. Ne investim të stadiumit. Benjada tha i thaj diçka fantastike. Po ta thot Benjada. Ore vetëm fushat gjejmë këtu, gjejmë politikë, gjejmë. Po futbollistët ai gjejmë. Kush ta hipi, ka zhyta ajo aty, ka thënë mos fol më. Fol për ti, ta hipi, ka thënë ri këtu, e mos fol asnjë. E mbylla Manush, e mbylla, na duan modele mini Air Albania në çdo qytet Shqipërisë. Vaje mo veten tani biznesi. Ku e përpallon të përfshihet tek pjesa investimeve në sport. Tregoj çik Tanoxhës, ato që tek e pasoja. Një, sa mi shqiptar kanë emigruar vjet? Thuaj Tanoxhës ose nuk i di tani. Ku i di ai? Përmendja. Po ditë hanë me Shqipëria paksohet me 50.000 vjet çdo vit. Jo, se po sa kanë gjetur kokën. Ditë ke radios. Ke radio nga tani kam dëgjuar. Kemi më shumë banda të strukturuara kriminale se sa kemi patur brigada partizane në luftën e dytë. Ah, po mbaroj fjalën fal. Dhjetë partizanëve. Brigada partizane. E treta çfarë ishte? E treta duhet bëjmë më shumë për sportin në Ushqaj. Po korniza. Ajo e Kuksit ishte realisht një kornizë dhe për të mbyllur me një fjali të bukur, realisht e kam menduar në atë moment duke huazuar diçka nga refreni i himnit të Suedis që mbyllet. I cili thot. E di që do t'jesh ashtu si që do doja të ishe, nda i dua të jetoj dhe të vdes në veri. Dhe në veri.
Në veri. Një shikon për publiku thonë. Jeni, ja ku e ke kalçatoren. Dhe tre pyetje shpejt. Kështu që ata të Kukësit që janë në Londër, të mendojnë për të ardhur. Mendojnë se në kontrakampo e ke futbollistin me biznes, me të ardhura, 2 milionë euro ka kashen. Sa kemi atakant të difensor? Pyetje çik tani. Sa kemi atakant të difensor? Centrokampista, bënë një gol këtë javë. Os bëj. Jo, këtë javë jo vetë. Një gjurë një rast. Një gjurë. Ti jam vetëm tre gola ofër. Ti jam gjithë vetëm tre gola nuk kam. Po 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 po. Si do ta bëj si? E di se tregoj se gatë do të jetë të preferuar. Dipetto, dipetto. E di se godit e ka të preferuar? Ke bën golin ku e bën golin me gjoks. Në stërvitje vetë. Atë çeke gjë. Po stopim po. Edhe në Balotelli e ka bërë. Tani bëj shaka. Jeni, si thon shtatës italisht? Sette në italiano. Sette. Come? Jeni, më tregoj, më trego për këtë zotri, për këtë. Më tregoj një histori të rëndësishme që ke pasur shtatën ti. Rakontami una e i theta për këtë ai natën e mirë. Çfarë thotë, më çfarë thotë për këtë apo për këtë? Po i tregon diçka tjetër. Ai os kupton që më. Ai po i tregon. Ishte në anni. Çfarë ka? Ja, frizoj, po se frizoj. Shtatë gjurë, ja shkegova pyti. Po i Po ju se një qështë, ai ka të për pritësër e dhe për gjyshet ku ja. Shtata, ju e dini shumit që shtata është ajo jutës, ju të kredit që mos ju ndani, aplikacioni ma jute për 7 minuta, 0% interes dhe kjo është shumë e rëndësishme. Kjo qesh, po sa i mori 2 miliona atje dhe po mbledh gjërat për shpinë. 0% interes. Kush e zgjidhi? Jutja, në përmjet kujt? Nes, përmjet kujt? 7 gjuxhave. Ecim? E vërtet, po ecim, kështu që jemi me mora ditë se me moviola te e minit, unë kam rrogën shumë të lartë, nuk. Jo, po më shkatrove, do të thotë kur e kupton. Je mini, nisi me moviolat. Po, faleminderit. On blok. Dinamo Teuta. Po, Dinamo Teuta, është ky rasti... Që është edhe më i diskutueshmi, po se janë tre raste në një aksion. Këtu nuk mendoj që ka penalti të kjo shtytja. Këtu është diskutimi, ja ka prekur topin, por në të tre kontakte në një aksion. Edhe aktive tjere, të kuli shqivit që Dinamo të atë, mos po që lozë dhe një poshtë. Ky është një kontakt që për mua nuk është penalti. Nuk është penalti. Po nuk, shiko, është një mbajtje që sa i vetë duart a i rëzohet, dhe janë nga këto kontaktet që e pretë sulmusi. E ka kap me para kra, e ka kap me të dy plëmë, dhe e ka mbajtë, e ka shtyt me trup. Futbolli kontakte është tani, nuk është balete. Po kontakt më, po javën e kaluar Dinamo këshu umu, me i penalti që se eksistote. Tani edhe njerë. Në fakt, ka tre, duke sigurë. Po tani, në qofë se i mbedhin të treja, a i të bëjmë mi, po. Jo. Unë them që në qofë se ka... Presidenti Durësit nuk e lë fatin e skuadrës vetës gjithet në... Tani edhe njerë, në qofë se më eqë paralele javës që ka lojnë, në njetën që e kemi thënë që s'ka qenë penalti, kështu që po në këtë gjuhë. Êshtë penalti. Në qofë se kam një dyshim që është penalti, është vetëm të fundi fare, po... Kërë shikojmë nga pamja mbrapa... Ajo, vetëm këtu mendoj që... Këtu mendoj që është... Masakron Dinamon e masakron. Edhe njërë. Kërë si e zhjidhe e minë. Kërë e në vetë në masakron. Unë mendoj që të ky rasti fundit këtu, se këtu kaptomi, këtu mendoj që është... Këtu në qohë se ta i... Një mi po hongër presionin, nëse në fillin ishe më i... Jo, jo, jo. Aty janë tre penalti dhe nuk e ka dhe. Një pojmë, bë. Eci. Da i si duke pëtyr. Kemi dhe një rast... Ja, se mos ka një mendim të ipi aty. Unë ma kisha thëmë vetëm të original, lë ishte pak. Ajo është tytja, ajo, a diskutima, ajo, po. Eci me rastin tjetër. Kjo është një fal dhe kartoni kuj që mendoj që ka vepruar drejt, arbitri, sepse është mundësje pas të shënimi goli, sulmusi... Po mi ma sa e ka mbajt, me që përmënde rastin e ati. Edhe njerë, nuk ka asohen, shiko tani. Kjo është i gar stafete, i ka lën stafetën. Sa e ka prek, se është lojtari i ria i mija. Tani pyet Bekimin me që ka provuar këtë pjesë të mbajtjes, kur jetë duke sprintuar. Po sa e pe më burë me pamin, nëzirë pamin ati, si e shtynë në Reginaldon, dhe nëzirë kjo sa e prek. Se atje është e mbutë, përveç që kam arbitruar 20 vjetë, kam luajt edhe futbol një 15 vjetë. E djetë, e di që ke luajt edhe futbol. Dhe në qofë se do të ta shpjegoj tani, të ta shpjegoj edhe në dinamik, në qofë se një sulmus. Po lërmë se të që po bënd ti tani e bën bujar prejgja. Po më dëgjo, more, më dëgjo. Ti s'pa buesh për të bërat gjë. Pak më parë, kishte të njëtin
të njëjtin. Po dëgjoj mora ta mbaroj një logjikën më vur. Po s'ka më mora vesh, ti thënë s'është kartoni kuq, s'është i rregull, ai lojtari i rishi ky zotit që ka ka mundësi. Po sepse i prishe kur ai bie mora, nuk ka mundësi të vrapoj, si të. Po Ramos e u lodh Durrësin në kapor që po kaloi minuta 70 bie në fushë, mosh. Shikojmë, shikoj ai lo, ai thashë qyrë që erdhi ky të bie. Ai çon çik vetë ai ka drejtë ai. Po po mos e ora. Sa i sa i prekoj ta osh qyrë. Po normal mos janë të zgjuar, e kapte dora më tregë. Te kruja ai nuk ishte i zgjuar. Te kruja Hasani nuk ishte i zgjuar. Ky këtu çka ka i zgjuar? Ku ai ti si më ose është fall ky? Ban. Po çfarë ai duhet? Po përdor një standard. Ka drejtë ai. Ne thonë se kruja nuk ishte. Por e bën kruja për gjë të punë, pse e bën ti? S'ka nevojë. Ai pa mos të mos përmend emra kur janë në studio, se nuk ka shpikë. Po si përmend? Ku përmend prekën e kimi shok kolegë? Kur ti në studio përmend emra. Është autoritet ai. Prandaj e përmend. Eci, ku të vijë në studio e përmendit. E dëgjova më komentonte dhe dha të njëjtin përgjigje si puna jote. Unë se kam parë, po kundrejt Dinamos nuk ka pas dashamirësi këtë vit fare. Dinamo e kanë mbytur të gjitha. Dinamo e vitit vetëm para arbitrat e kanë mbytur. Të gjitha rastet që është dëmtuar Dinamo ne i kemi nxjerr këtu se Stela dhe Manushi mos të nxjerrësh. Kështu që harrohet edhe nuk e di çfarë do të bëj presidenti Bardhi më shumë që të kenë respekt për Dinamo, se gjithatë investim ta hulli poshtë me episode nga javën javë, është pak si... Atë duhet ta shikoj. Ecim rastin, ecim rastin. Jo, ka pasur një rast tjetër, mos harroj, nuk besoj. Se kemi, nuk e kemi në atë rast. Nuk merrem me atë. Ajo është merrem se kjo është. Se ne zbëm analizë këtu. Ajo Aleksit me Haxhiu. Se kemi. Është më e rëndë. Është më e rëndë. Ajo është vepër penale, më keq se kjo. Do ta gjetë, do ta shikoj. Ata e kuaj ti prapë buca, këmba në rënd. Tu ka pasur edhe polemika si ndeshje. Dhe akuzat forta nga trajneri Skënderbeut Gega për arbitrimin. Rasti parë është ky, mendoj që ka gabuar arbitri në fillim sepse i ka dhënë karton të verdhë, që duhet t'i jepet kuq. Duhet t'i jepet kuq direkt, e ka korrigjuar VAR-i me të drejtë dhe do ishte gabim i madh po të mos e kishin dhënë. Eci, eci me do shpejtësi. Rasti i dytë është një pretendim që ka ekipi i Lenson, falë se po në presë. Ja ka dhënë të kuqe se taka ka qenë më lart. Ajo është lojë brutale. E, po të ishte më poshtë taka dhe ishte kuqe. Nuk ka, ajo është nga mbrapa kudo që tjetë vetëm po tjetë në lartësin e barit. Jo se kam bandë hyre nga mbrapa, nga poshtë, se kam dhënë të kuqe, për një po themë. Po nuk mos më be krasime se nuk qëndrojnë krasime. Me në uli krasime që ka vetëm lenci, jo ne. Në gotë në lirë të krasime. Jo, po mos më krasot ani para 2 muajve. Këtu flasim profesor, ka qenë sa disa raste, edhe dy raste janë, po rasti më është ky këtu që unë mendoj që kjo është penalti. Por shkak të? Sepse lojtari i Egnantjes e shikon topin kur bie dhe ka mundësin totalisht ta evitoj. A këtu. Por ai e kap topin me një qëllim të caktuar që topi mos vazhdoj rrjedhën që t'i dalë sulmuesit të Skënderbeut. Kjo është evidente. Astani s'ka besë ligjin. Sepse nuk u the kot Skënderbeut ka mo çat bëj Skënderbeut shkarta. Ka marrë në Amerikë, thas ka marrë për lekë. Ajo që atëherë të shpjegoj diçka Edi, sepse problemi më të madh që kishte edhe Gega ka që pse këtu nuk ndryn VAR-i. Por duhet të shpjegoj diçka që VAR-i ndryn vetëm kur është diçka bardhëzi. Kjo është quajtur diçka që ai interpretim. Dhe këtu ndaj s'ka ndryrë. Rasti tjetër? Rasti tjetër është një ndryrje e zguros. Buça nervit. Që se kuptoj do tani ky kapiteni i Skënderbeut. Po patjetër, po s'ka marrë të kuq. Po duhet ta jep të gabim ka bërë. Dhe këtu gabon edhe arbitri dhe VAR-i, edhe Gega bashkë që thotë që dëshpëruesi, okay, kjo është. Më e keq janë stadium, kjo ishte kur ishte koja lojtare që vriteshin. Çfarë? Që vriteshin me njëri tjetrin. Po pse ishte gjëja më e keqe? Kemi dikë për zanë vazhdimet fundit. Po, kemi 1-1 kemi aty të fundit. Po, është kemi edhe golin, po nëse goli ishte duke. Nuk ka për. Pretendon Latifi për një penalti, mendoj që nuk është penalti, sepse topin e i pari kush e ka prek aty? Topin e ka prekur Latifi, po në qoftë se do shkelet lojtari, ashtu siç pretendon Latifi, nuk mund të kërcej lojtari. Lojtari ngel aty, ngel këmbë dhe ikën bie. Ndërkohë që është një pamje tjetër që nuk e kemi këtu, që është mbrapa porte, këtë nuk e kuptoj dot, e kam thënë disa herë në emision që këto pamjet që kanë mbrapa porte, që i ka dhe VAR-i, dhe nuk i nxjerrin për t'i parë dhe në. Ajo e qartësonte fare që edhe kontakt kam. Pamjet nga digital, bio janë pamjet. Nuk është pamje ka me mbrapa porte. Kjo nuk është pamje. Për mendimin tënd është apo jo? Për mendimin tim nuk është penalti. Atëre, mbyllim pjesën. Një çaj ngrohtë shpejt e shpejt. Pjesën e tretë kemi Costa Piçoncinin, që ka dyori varur kë ajo. Nuk kemi Piçoncinin video. Manush, po përkthej. Po përshëndes gjithë vajzat e Teutës, futbollistët.
Po si jomi zemë... Ragace, një përshëndetje gjithë futbolistët e të utës, një vajzat, po, si njofa, shkova në Durës, pash fushën. Asa mirë. Edhe bëna një surprizë vajzave, si losin futbol. Unë salutë, ragace. E, me dorë trokitë, shkru. 23, këtu pra, me vitet e Kosës, me futbolin e botës dhe me materialin e rionës të kukës. Që që mbas pak, ju presim të.